Opozita ka detyrën e shenjtë të rezistojë ndaj çfarëdo paligjshmërie që vjen. Ky ka qenë akti më absurd, ku gjyqtarët lidhin ngushtësisht me sistemin e vjetër, përdorin drejtsinë e re për të mbajtur pushtetin e vjetër duke sakrifikuar Ervin Salianin. Ky është një akt shantazhi ndaj opozitës dhe besoj që Partia Demokratike duhet të rezistojë me çdo kusht pa drejtësi. Sigurisht aksioni opozitar do duhet që të jetë të thosha në nivellet më të larta, në kuptimin që pavarësisht që ne do kemi një mbledhje grupe elementare të cilët do merren vendimmarrje, por unë kam shprehur mendimin tim personal dhe do duhet që me këtë ngjarje që ndodhi që një deputet i Parlamentit Shqipërisë ose po them një qytetar shqiptar për herë të parë dënohet një politikan me një vit burg, në një kohë që këto nuk kanë dënuar gjykatës shqiptare, s'kanë dënuar jo për kalëzim të rem, që s'ka nuk bëva kiki të të vujdo një vit burg, por edhe për njare tjera, për aksidente, pasojt të rënda vdekje, madje po deshit dhe për vrasje, si që është rasi e një antar, djalit e një antarja të lartë, të këshidit të lartë prokuroris, që s'ka bëva një vit burg. Për mua, ky parlament nuk do të ketë normalitet. Ne do të bëjmë gjithçka që ai parlament mos jetë normal. Do të bëjmë gjithë shka përderisa në krye të këtij parlamenti, të kësaj qeverie, kemi Edi Ramën, i cili purgos në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të kundraligjshme deputetët e opozitës, deputetët të cilët denoncojnë krimin dhe korrupsionin e kësaj qeverie. Ne do ta diskutojmë bashkë aty në mbledhjen e grupit dhe do të vendosim, por unë jam për radikalizëm. Jemi demokraci dhe do të përdorim të gjitha format dhe metodat demokratike për ta ndaluar Edi Ramën që të në Shqipëri fjala të jetë e lirë dhe të mos burgosin deputetët të opozitës. Unë qëndrimin tim e kam pas për mos dalë që atëherë, kështu që unë jam për një mision më të sa më të fortë parlament. Kur thoni mision më të fortë për grevë, për çfarë? Ongu imi o grevuria.